përpara 3 vitesh si pasojë një shkëndije elektrike në orët e para të mëngjesit. Pallati i Kulturës Dimitër Orgoska në qytetin e Maliqit u përfshi nga flakët, duke u shkrumbuar komplet, edhe pse kanë kaluar 3 vite. Ende nuk ka asnjë ndërhyrje për ta rikthyer edhe një herë në funksionalitet këtë godinë, e cila sot ka ngelur si një gërmav. Kryebashkiaku i Malishit Gëzim Topçiu bën me dije se projekti i hartuar prej 2 vitesh për rikonstruksionin e godinës së Pallatit të Kulturës dhe kthimin e saj në funksionalitet nuk mund të financohet nga fondet e bashkisë dhe shpresa tashmë ka ngelur tek Fondi Shqiptar i Zhvillimit të Rajoneve, ku është aplikuar së fundmi për të përfituar këtë investim që ka një vlerë të konsiderueshme. Në fakt është prioritet numër 1 i bashkisë Maliq, jo tashmë, po ka prej 2-3 vjetësh që ne e kërkojmë me forcë, pasi vlera është e konsiderueshme edhe nuk mund të mbulohet me fondet e vetë bashkisë, ndaj dhe kemi kërkuar ndihmën e qeverisë shqiptare apo dhe të donatorëve të tjerë. Vlera është e konsiderueshme, shkon në një vlerë rreth 188 milion lek për të rojtur edhe anën arkitekture që ka ky godinë kaq e rëndësishme për Maliqin, por edhe duke ndërthurur me pjesën moderne. Projekti është bërë ka mbi 2 vjet që është realizuar nga ana jonë, nga një studio prestigjioze e cila ka nxjerrë një projekt shumë të mirë. Edhe nga ana jonë ky projekt tashmë është dorëzuar dhe në Ministrinë e Përkatës fundmi pranë Fondit Shqiptar të Zhvillimit, e cila po pson edhe një ripunim projekti përfundimisht dhe jemi në pritje me shpresë që 2020-ta të jetë financues dhe të jetë zbatues i këtij projekti. Por pavarësisht mungesës së një pallati kulture në Maliq, aktivitetet nuk kanë munguar duke u përshtatur në ambiente alternative, e shpret drejtori i kulturës, arsimit dhe sporteve në këtë bashki Festim Tomori, edhe pse ka qenë e vështirë në një situatë të tillë. Ne jemi në shpresën që ndoshta do të kemi një financim për rindërtimin e pallatit të kulturës. Kjo është shpresa mbetet se shpresa vdes e fundit. Po me gjithatë ne jemi munduar që situatën ta menaxhojmë duke bërë gjitha llojet e aktiviteteve, që nga teatri dhe deri në koncertet fjalë artistike. Normalisht vështësit janë sepse aktivitetet në për lokale s'na krijojnë kushtet artistike njëherë. Është shumë e vështirë. Kemi pasur bashkëpunim edhe me kishën e Ngjëllore, e cila na ka ofruar ambientet e saj. Faqen e fundit që bëmë me shkollën e mesme, që ishte një koncert artistik me rastin 29 nëntorit, e kemi bërë në këto ambiente. Por na kanë ofruar bashkëpunim, na kanë ofruar bashkëpunim shkollat. Pallati i Kulturës Dimitër Orgoska u themelua nga sovjetikët në vitin 1952 dhe për një periudhë 64 vjeçare, qyteti i Maliqit ka zhvilluar në të një larmishmëri aktivitetesh artistiko-kulturore, duke vijuar kështu traditën që mbart ky qytet.